Gjatë aktivitetit që u zhvillua sot te godina e polit të drejtësisë për diplomimin e magjistratëve që përfunduan studimet në programin e formimit fillestar gjatë periudhës 2016-2019, e ngarkuara me punë e ambasadës së Shteteve të Bashkuara Leila Moses Swans në Tiranë, tha se Amerika nuk do të ndalet së mbështeturi Shqipërinë për zbatimin e plotë të reformës në drejtësi. SBA mbështet Shqipërinë në transformimin e sistemit të drejtësisë. Vite më parë një grup i lartë zyrtarësh amerikan qëndrua para disa studentëve ku përpoqën të japin leksionet e tyre lidhur me drejtësi në vendet të ndryshme të botës. Ju mund të jeni pjesë e diçkaje më të madhe se vetja juaj, mund të zgjidhni për t'i dhënë progres reformës në drejtësi, për të ecur përpara dhe ju jeni kryesor. Përpjekjet tuaja do të jenë mjaft të rëndësishme për sistemin e ri të drejtësisë në Shqipëri. Do të merrni vendime për një sistem drejtësie transparent për të luftuar korrupsionin. Ju do të flisni për sistemin e ri të drejtësisë, do të respektohet çdo individ. Ju bëj thirrje për një Shqipëri më demokratike, të përfaqësoni profesionin tuaj të ri në mënyrë të suksesshme. Duhet të mbani sy të hapur ndaj pabarazisë dhe korrupsionit. Jini vigjilent ndaj tyre. Secili mund të jap shpresa për këtë vend dhe nëse bëheni bashkë, përpjekjet tuaja do të krijojnë diçka mjaft të rëndësishme. Është momenti juaj për të qenë pjesë e diçkaje të madhe. Nga anë e tij, ambasadori i OSBE-s në Tiranë, Bern Borchardt, tha gjatë fjalës së tij se gjyqtarët dhe prokurorët e rinj po diplomohen në momentet kur pritet që të ngrihen edhe institucionet e reja të drejtësisë, si SPAK dhe BGH. Së shpejti do të formohen institucionet e reja të drejtësisë. Ardhmja e vendit varet nga zbatimi i reformës të drejtësi. Duhet luftuar defektet aktuale të sistemit të drejtësisë. Ju inkurajoj që të investoni në sistemin e drejtësisë. Pritjet janë të mëdha, të gjithë kanë besim te ju. Çdo vit dalin prokurorë dhe gjykatës të ri. Kemi bërë trajnime për profesionistët e drejtësisë. Shpresoj që gjërat të shkojnë më mirë edhe më tej. Kemi qenë partner të kësaj shkolle dhe kemi dhënë mbështetjen tonë për trajnimet. Shkolla e magjistraturës organizoi ceremoninë e diplomimit të magjistratëve që përfunduan studimet në programin e formimit fillestar gjatë periudhës 2016-2019. Krye prokurori Arta Marku dhe ministri Atilda Gjonaj gjithashtu inkurajuan gjyqtarët dhe prokurorët e rinj që të rikthejnë besimin tek drejtësia.